e mision mbështetet nga Hipetrol. Mirëmbrëmje, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, jemi live në emisionin Pressing. Qeveria Hoti ka marrë miratimin e parlamentit të Kosovës për të aktivizuar programin për rimëkëmbjen ekonomike, që nënkupton futjen në ekonomi të 1 miliard eurove. Siç dihet, mbyllja e ekonomisë për shkak të pandemisë ka pasur pasoja të mëdha në ekonominë e Kosovës, edhe ashtu do të dobët dhe më shumë probleme. Por ku do të merren gjithë këto para dhe si do të ndihmohet ekonomia përmes tyre? Përgjigjet në këto pyetje dhe shumë të tjera, jo vetëm për tema ekonomike e financiare, sonte do t'ju përgjigjet ministra e financave, zonja Hikmete Bajrami. Kurse bashkë me mua sonte janë kolegët Zikria Shabani dhe Fitim Saliu. Mirëmbrëmje zonja Bajrami, mirë se erdhët. Mirëmbrëmje, mirë se u gjeta. Mirëmbrëmje Fitim, Zikria. Mirëmbrëmje. Ministre, pra pyetja kruciale është ku do të merren këto para, pra, duke e ditë që nuk është dëmtu vetëm ekonomia, pra sektori privat, po është edhe ekonomia shtetit si pasoj e pandemis edhe pamunësis se njerëzëm i pagu detyrimet ndaj shtetit. Pra si do të gjindën gjithë këto mjete financiare për të ndihmu ekonomi nëse si që e keni qujtë ju programin për rimëkëmbjen ekonomike? Ne jemi në procesin e rishikimit të bugjetit, është e vërtet që pandemia ka shkaktu humbje të mëdha dhe jemi vetëm duke ndikimin e muajve të parë, absolutisht nuk dihet se cili do të jetë ndikimi në pjesën të tjetër të vitit, edhe është enigme madhe me qenë se pandemia nuk ka përfundu. Tani, me qenë se jemi në procesin e rishikimit të bugjetit, neve na duhet të akomodojmë dhe humbjet në të hyrat të rregullta që kemi, duhet të akomodojmë gjithashtu shpenzimet e pakus emergjente, e pakus fiskale emergjente. Ju se që dini për shkak të zhvillimeve politike, qeveria paraprake humbi komunikimin me parlamentin, nuk ka pasur mundësi të këtë rishikim, duke marë parasysh që në bugjetin e vitit 2020 nuk ka pas asë dhe një euro të ndarë të destinuar për menaxhimin e pandemisë. Atëherë të gjitha shpenzimet që janë bërë, dhe më thonë, janë marrë nga zërat të tjirë bugjetorë. Logaritët që kostoja e pakus fiskale emergjente shkon ndikun deri në 180 milion euro, ndërkohë që i deri me tani janë shpenzurë rrëth 65 milion euro. Tani janë... Po, po flasim për këtë ndimesin që ka qenë prej 170... Po, tash janë, si që dini, janë 15 masa, dhe më thonë ka masat e ndryshme aty, duke fillu prej 170 euro që u andhanë bizneseve për t'i pagu punëtorve një pagë kështu minimale, dhe më thonë për punëtor të cilët, bizneset e cilat nuk kanë pasur mundësi që t'i paguin pagat e tyre, ka qenë 130 euro për ata që kanë humbë vendet e punës, ka qenë 100 euro për punëtorët të cilët kanë punu dhe ju kanë ekspozu drejt për drejt rrezikut, kanë qenë masat e tjera si rritja e 30 euro, dhe më thonë, për të gjithë pensionistët, për pensionet e moshës e tjera. Mandej, subvencionimi i mallrave, shërbimeve, po dhe pagave në ndërmarri publiket të cilat kanë nënpërformu gjatë kësaj kohë e tjera. Tani, këto 1.2 miliard, të më thonë, nuk janë mjetë shtesë mbi bugjetin, do të shpjegoj edhe për shtesat, mbi bugjetin i cili ka qeni aprovuar në mars të vitit të këti viti, por është akomodim i të gjitha këtyre humbjeve dhe mandej mbi këtë, po krijuhet fundi për rimëkëmbjen ekonomike. Më lejonit ju them që ende nuk i kemi të gjitha shifrat përfundimtare, po mendojmë që gjatë vikendit të përfundojmë komplet rishikimin, është te për sfiduse dhe me thonë me gjithë burimet e financimit, po gjithashtu dhe me bë shkurtime, sepse konsiderojmë që shkurtimet, sidomos në sektorin publik dhe në investimet kapitale, qojnë drejt për drejt sinjali negative të sektori privat. Do thotë, para gjithash, ne mendojmë që sektori privat duhet të ndihmohet me punë, e mandej do thotë me subvencionet e tjera dhe qasje në financa si që kemi para po. Tani, si pas të dhënave preliminare, ne do të kemi minus në bugjetin e këti viti, nga bugjeti i aprovuar, minus 232 euro do të kemi munges në të hyrat. Shpenzimet për Covid, do thotë kjo pakoja, është dikon prej 170 milion dhe rinë 180 milion.
Kemi pas 9 bugjetime, që ka do thotë që kur është aprovu bugjeti vitit 2020, ka pas disa kategoritë në 9 bugjetume, dhe më thanë në organizatat caktume kemi pasur 9 bugjetim të shpenzimeve të pagave, po dhe të transferët sociale dhe aty, kështu që një munges, dhe më thanë vetëm kjo ka përbani munges për i 420 milionve. Tani ne jemi duke akomodu të gjitha këto, në mënyrë që të mos levizim kufit bugjetor. Në fakt, jo vetëm të levizim, por ne kemi planifiku që shpenzimet e bugjetit për këtë vit të rriten nga 2 miliard e 357 milion sa kanë qenë të aprovume në bugjetin e vitit 2020, me rishikim të kemi 2.5 miliard. Dhe më thonë të mos ketë absolutisht të mos ketë asnjë munges. Është mundur kjo? Tani, po, sepse kemi tash çfar kemi bën, do të thonë ajo çka ne jem duke punuar këto ditë është që kemi kursyr dhe kursimet tona sillen dikon prej 100 deri në 130 milion. Jemi duke shkurtu shpenzimet e cilat nuk do të kenë efekte drejt për drejt në ekonominë e Kosovës. Çka do të thotë? Gjatë kësaj periudhe kemi pas në shpenzim të madh te kategoria investimeve kapitale, sepse në kohën e pandemisë, kur gjithçka ishte e mbyllur, organizatat bugjetore, meqense punonin vetëm me staf esenciale dhe lëvizja ishte komplet e kuvizuar, nuk është që kanë proceduar me procedurat e prokurimit dhe të tenderimit. Tani na jemi me 10 qershor dhe t'ju them të drejtën, do thotë kjo ka ndiku edhe do të ndikoj që një pjesë e investimeve kapitale të mos mund të shpenzohen. Mirë po, ajo çfarë ne po kujdesemi dhe është kërkesë e kryeministrit, që të mos postojmë komplet projektet për vitin tjetër, dhe më thanë të mos shlymë projektet e cilat duhet të vazhdojnë, mirë po të kursejmë vetëm pjesën e për cilën na jemi të sigur që nuk do të ketë shpenzime gjatë këti viti. Tani ajo çfarë sot kaloj në kuvend, ishte rritja e deficitit bugjetor. Ne kemi një rregull fiskale e cila thot që deficiti bugjetor, që do të thotë diferenca në mes të hyrave dhe shpenzimeve në bugjet, nuk mund të tej kaloj më shumë se 2% të bugjetit. Mirë po, në ligjin për menaxhim të financave publike dhe përgjegjësit, është neni 22b, thot që në kohë të krizave, të cilat kanë ndikim në të hyrat bugjetore, atëherë thot kuvendi mund të marrë vendim në mënyrë që ta te i kaloj këtë regull, me kusht që brenda një periudhe deri 5 vjeqare t'i kthehet prap normaliteti. Tani t'ju them të drejten kjo 2% shi, duke marë parasysh edhe qeverit që kemi pas, edhe sa herë bugjeti është shpenzu, shpesh herë edhe për fushata elektorale, dhe më thonë gritjet pagave në kote fushatave tjera, nuk është që nuk nga kam brojt. Dhe më thonë e kam brojt stabilitetin makrofiskal. Mirë po, sot ne duhet të levizim me të, sepse është domosdoshme. Dhe çka në nënkupton? Rritja prej 2% në 6%, 6.5%, na e mundëson neve rritjen e shpenzimeve. Edhe pse na kanë ratë hyrat, dhe më thonë, na mundëson neve rritjen e shpenzimeve, ku në fakt ne po e bejmë këtë përmes financimeve të jashtme. Tash, ne do të mbulojmë të gjitha humbjet, dhe do të kryojmë një fond të konsiderushëm, i cili do tjetë program për rimkembje ekonomike, do tjetë një kod i veçantë bugjetor, dhe me njëherë pas deshifrimit dhe hartimit të planit të veprimit për rimkembje ekonomike, ku do të kryohen instrumentet, do të caktohen institucionet përgjegjëse për zbatimin e masave, atëherë ne do t'i alokojmë, do të thotë, tek institucionet respektive këto mjete për t'u ekzekutuar. Tani janë disa masa. Për shembull, njëra prej masave është që në mënyrë substanciale të rritet kapitalizimi i fondit për garanci kreditore, dhe jo vetëm kapitali i fondit për garanci kreditore, po të arrisim gjithashtu, do të thonë të ofrojmë edhe ndihma tjera për fondin për garanci kreditore. Sot çështja e financa është problematike. Nëse ne në fillim të zbatimit të pakos rrisim kapitalin e fondit për rreth 100 milion euro, logaritet që brenda një periudhe të shkurtër rreth 400 milion euro do dalin në treg, e cila do thot kish me ndiku shumë pozitivisht. Si do të bëhet fundi atraktiv? Ne do të mbulojmë deri në 70% të kolateralit për kredit të bizneseve përmes fundit, deri në 70%, dhe më thonë jemi duke bisedu me fondin, edhe gjithashtu jemi duke bisedu që të subvencionojmë
deri në 50% normat e kamatës, ose për të gjithë sektorët për kohën e pandemisë, që nënkupton se paku deri në fund të vitit tjetër, ose në disa sektorë, dhe më thonë për krejt periudhën e maturimit të kredive. Sot fondi ka një fi, rrëth 2%, edhe kjo ka ndiku në fakt që të angris norme në interesit për bankat, edhe nuk është atraktiv për bankat komerciali. Dhe më thonë bankat sot dikun për biznes e lëshojnë kredi prej 4-6%, po ku shkën të fondin në kupton që du të paguje edhe 2% tjera, kështu që nuk është shumë atraktive, ne kemi mendu që gjatë kohës e pandemis, ne ta mbulojmë edhe këtë pjesë. Dhe më thonë, kur subvencionojmë 5-10% të normave të interesit, atërë kjo do të behet shumë atraktive. Ka edhe masa të tjera, dhe më thonë të cilat mund të diskutoj, po mund të diskutoj një nga një, se cilat janë ato. Mirë po e rëndësishme është që ne përmes këtyre do të thotë po arrim që faktikisht të kemi më shumë mjete për shpenzim se sa kemi pasur. Për shembull, një prej masave të cilën jemi duke diskutu me Bankën Qendrore dhe fondin pensional, trustin, është që të rrisim kërkesën agregate. Kjo nën kupton që dikon deri në 10% të gjithë kontribusit do të mund të tërheqin mjetet nga trusti. Mandej jemi duke i kategorizu, do të thotë do të shofim se cilave kategori do t'ju kthejmë këto mjetën në fund për një periudhë caktuar me kohore, edhe ndoshta ka kategori të cilët kanë kontribute shumë të larta, edhe ndoshta këtyre nuk do t'ju kthehet, mirë po do t'ju jepet mundësia që ato të tërhiqen. Kemi bisedu me përfaqësues të fondit, kemi kërku informata dhe statistika, jemi duke i kategorizu, dhe më thanë, si pas nivellit të kursimeve që ata i kanë në trus dhe do e shofin do thot cili do tjetë impakti i këtëre. Ok, kisha me dosh idhën fjallin edhe Zekës edhe fitimit për pyjtje që pas taj besoj që do t'i shpjegojmë gjitha një nga një. Zekë jo. Ka qenë e preqme të thot edhe do mëzdash më shkrimi këti fondi ose një modelin ose një planin për me shpëtu ekonomin pas pandemis, për shak se në shumë gjithë dhe ditë ankesat, bizneset dhe qytetarëve, qysh mja bot tash. Aja që ka më interesën është përsa ku ka më zbatu kjo, përsa ku ka me himbi 1.2 miliard apo në ekonomin e vendit prej bugjetit, për shak se nëse e shumë edhe kur ka me fillu saksesht masat më zbatu, a ka me vazhdu kjo pjesa e ishë qeveris, do të komplet më po si pako e emergjente, a ka mundo pako e emergjente prej pakos rime këmë, se kur ka me fillu, për shak se nëse fillan diku katetori që është diskutu, kam frikë që shumë biznese dhe shumë qytetarë nuk kanë me prit të torin, kanë një pjesë e tynë, veç kur të fillan këthimi e kredive tash prej 16 qërshorit, kanë me pas vështirë me këthuj ato kredi, nëse nuk riprogramon, edhe qeveria nëse mëna 5 vjetë që është diskutu dhe rritash, i fut 1.2 miliard euro në ekonomi, atëherë a është para po që është ka me afektu direkt biznesin dhe qytetarin për me pështu, për me majtë gjallë dherin atë ku. Tani, pakoja fiskale emergjente është duke u zbatuar. Do thëtë edhe sot të kësaj dite ndë ka disa milion euro që janë duke u trajtu disa aplikacione dhe kërkesa të qytetarve. Normalisht që ajo nuk do të ndërprehet, të gjitha kërkesat do të trajtohen, janë kriteret se kush dhe për çka mund të përfitoj. Ka pasur, ka disa, i kam taku komisionin dhe ka plot probleme teknike për shambull të cilët ata i kanë në kohën kër është bo aplikimi, nuk është bo se ashtu si duhet e tjera. Por është duke u zbatuar. I kemi edhe disa milion aty. Unë e thash që kostoja e pakos fiskale emergjente është dikun rrëth 180 milion euro. Dhe këto janë mjetët të cilat një në rishikim duhet i gjejmë, të gjitha. Janë shpenzu 65, mirë po ato janë marrë nga kategoritë të ndryshme, me qenë se nuk ka pas, edhe një prej qëllimeve të rishikimit të bugjetit është këtë. Më thonë, është regulimi, lejimi i organizatave bugjetore në mënyrë që ti reflektojnë ato të gjitha këto shpenzime që i kanë bërë në emën të menaxhimit të pandemisë. Kjo do të zbatuat, për në të njëjtën ku, shumë shpejt do të fillon edhe zbatimi i pakos për rimkambje ekonomike. Për shembull, janë dy kredi
njëra është 20 milion dhe tjetra është 22 milion, të cilat janë të finalizume, presin vetëm ratifikimin e kuvend, ku me njëherë 22 milion do të kalojnë e fundin për garanci kreditore. Që nënkupton më njëherë bizneset mund shkojnë dhe të marrin kredi aty me kushte tepër të voleshme. Në ndërkohë, Banka Qendrore e Kosovës ka 3 ditë që ka aprovuar një uzim administrativ që po ju lejon të gjitha bankave komerciale riorganizimin, ristrukturimin e kredive pa fi shtesë. Kjo do më thonë është banë, ka qenë edhe ofertë nga BÇK-ja, po ka qenë edhe kërkesë nga ana e Kryeministrit dhe Qeverisë Republikës e Kosovës. Të pakot e tjera, sigurisht që në momentin kur ne të finalizojmë, sepse në momentin kur rishikohet buxheti dhe ne kemi këtu ma shumë se 100 milion dhe më thanë të këfondi rimkëmbjes ekonomike, në momentin kur krijojmë ne instrumentat, atëherë do të kemi mundësi që të fillojmë me njëherë shpenzimin e këtyre mjetëve. Këtë 200 milionëshe... Kur është që kjo afati... Që këj momenti që duhet më kryu? Ne po mendojmë që në fillim të javës tjetër, në qeverie kalujem rishikimin e bugjetit, dhe mandejan vetëm procedurat e kalimit e bugjetit në kuvend, ku ne do të kërkoj mirë kuptimin e deputetve, me qenë se jemi në një situatë ajo të zakonshme, që ajo të që bugjetit e kaluhet të më thonë sa më shpejt, dhe këto fonde do t'jen aty. Mande jemi duke punu, si që thash, intensivisht me trustin, ato 200 milion, rrëth 200 milion tjera, mund të vëhen në treg shumë shpejt. Do t'levizim këtë... 200 milion që do t'meren nga trusti. Po, do t'levizim këtë barirën. Do thot, këtrusti do e kryoj mundësin që gjithë se cilit të shkoj dhe të tërheq kursimet e veta dhe në 10% të kursimeve që ka bo, po kjo nuk është të definuve. Tani më lejonit ju them që përzbatimin e pakos për rimkëmbje ekonomike, do na duhet që të ndryshojmë disa ligje. Mënyra se si ne kemi mendu që të mos humbasim ku, është që të krijojmë një ligj me të cilin ne do të ndryshojmë disa ligje, edhe ky ligj do të jetë në fuqi për një periudhë caktuar, çka do të thotë që në momentin kur shfuqizohet ky ligj, të gjitha ligjet kthehen në gjendjen e mëparshme. Ne do të themi që ligji për rimkëmbje ekonomike ndryshon nenin kaq të trustit, edhe është në fuqi ky ligj për shembull deri me 31 dhjetor të vitit 2021. Çka nën kupton që pas asaj date janë në fuqi nenat të cilat kanë qenë. Po disa prej instrumentave, si për shembull rritja në mënyrë do thotë substanciale subvencioneve në bujqësi, granteve, krijimi i subvencionimit të kamatave në bujqësi e tjera, të gjitha këto do të vendosin kapitalin në qarkullim. Subvencionimi i pagave për punësimet e reja, subvencionimi i pagave mandej për sektor të caktum, si që janë bizneset e grave, sektor të cilët janë atraktive dhe janë pa që janë të dëmëzdoshme, si që është ICT-ja në kohë të tila, e tjera të gjitha këto do e kenë efektin e më një hershëm. Tha që po ashtu fondi do të diskutota me Bankën Botërore, nësë ju dhe gjova mirë. A keni, dhe më thonë, përgjithësi diskutime që i parashikonit i bëni me institucionin ndërkombëtare financiare, ose me trustin, ose ideja që do të kaloj në kuvend dhe do duhet të ndryshohen disa ligje. Me ketë këto procedura, a keni një pritshmëri realiste se kur mund definitivisht të filloj zbatimi i këtyre masat? Mjetet dy kredi që janë, dhe më thonë, që vinë edhe shkojnë direkt disbursohen e fondin për garanci kreditore, është vetëm çështje ratifikimit në kuvend. Janë të negociume, është gjithçka në rregull, ato as nuk ka nevojë për ndonjë ndryshim të ligjit dhe asgjë tjetër. Në momentin që ratifikohen në kuvend, fillojnë procedurat e disbursimit të atij kapitali, do thotë në fundin për garanci kreditore. Natyrisht një herë vijnë në thesarin e Kosovës dhe mandej prej thesarit në mënyrë automatike ato kalojnë te fondi për garanci kreditore. Të gjitha sepse na e pam, kemi rrit për kunder faktit që na janë ullë shpenzimet, na janë ullë të hyrat për 232 milion euro, si pas parashikimeve tona, ne kemi arritur në fakt që të rrisim shpenzimet në mënyrë që të menagjojmë pandeminë dhe të kryojmë këtë fondin për rimkëmbje ekonomike. Të gjitha këto kredi, ne kemi në fazës shumë të avancume. Dhe më thonë, jemi për shambull, ne kemi aprovimin e 50 milionve nga ABE-ja, Komisioni Evropian, dhe 50 të tjera disbursohen në fillim të vitit tjetër. Ne kemi marrë 50 milion të cilat kanë ardhë nga Banka Botërore, nga FMN-ja, më falni Fondi Monetar Ndërkombëtar, dhe 50 tjera janë në dispozicion tonin kur do që ne dëshirojmë të i marrim. Mirë po me këtë që e thash, me ata kufi 2.5 miliard,
neve që kemi arritur, po thuaj, këtë regullën tash, limitin e përm të regullës fiskale, ku deficiti bugjetore është 6.5% si pas asaj që u apërruasa. Ka shumë pyetje, sidomos për këtë çështjen e qytetarët që mund të tërheqin kursimet e tyre prej trustit. Pra, do tjetë 10% të kursimeve dvetat që mund t'i marrin shumë shpejt. Apo si do të rregullohet kjo? Për shkak se fillimisht u tha që mund t'i tërheqin këtë 10% në dy faza, edhe sa është limiti, pra, sa mund të, po themi, deri në sa percent mund të shkoj tërheqja parave të njerëzve që mund t'i bëjnë prej fundit të kursimeve tyre, pra prej trustit. Ideja iniciale ka qenë që të tërhiqen 10%, dhe me thanë se cilis, varsisht sa i kemi kursimet, të kemi mundësin që të tërhiqen 10%. Njëherësh apo në dy faza? Kjo nuk është shumë problematike, nuk ishte shumë problematike për trustin, ju e dini që trusti i ka parate investume, po ato thjesht thanë që mrena një periudhe shumë shkurt kohore, mund dhe me thanë të ishesin, aty ku i kanë letrat me vlerë, aksionet, t'i shesin edhe t'i... Ata mund t'i sjellin kesh 200 milion euro në Kosovë në brenda një periudhë tjetër të shkurt kohore. Krejt që ka na duhet është që të ndryshojmë një nen aty, që t'ju japim mundësi, dhe më tha një ose dy nene të ligjit për trustin, që ne po mendojmë me këtë ligjin për ndryshem. Dhe pastaj këto para i kthehen prapë qytetarëve nga shteti? Ne jemi duke diskutuar, po në fakt jemi duke, se kjo është me qëllim të rritjes e kërkesës agregate. Tani jemi duke diskutuar edhe me trustin, po edhe me ekspertirë, nëse qeveria ka nevoj që t'ju kthej të gjithve, atë 10% që ata e tërheqin, apo t'i kategorizojmë. Për shembull, letë themi që deri në kategoria e njerëzve që i kanë deri në 5.000 euro në trust, mund t'i tërheqin 10% të tyre, mund t'i tërheqin 500 euro, edhe qeveria e rimbursën brenda një periudhe 3 vjetë ose 5 vjetë. Mandej është kategoria tjetër, për shembull, që i kanë deri në 10.000 euro, edhe ata mund t'i tërheqin 10% e tyre, po qeveria nuk do e kompenzoj krejt 100%, po do ju kompenzoj një pjesë të tyre, një përqindje, le të themi gjysëm. Edhe ki, për shembull, kategorinë që kanë mbi 20.000 euro ose 30.000 euro në trust, që është një numër pak më i vogël, po e konsiderojmë nëse këtyre duhet ju kthejmë, apo nuk kemi nevojë. Do të thonë thjesht njerëzve të cilët kanë kursime të mëdha në trust, ju japim mundësinë që ata ta tërheqin 10%, që ata do ta shpenzonin sepse ka ra kërkesa agregate në tërsi, ndërsa njerëzit kanë nevojë për të bërë blerje e tjera. Kështu që nëse konsiderohet që ata kanë kursimet mjaftueshme edhe mund të mos u kthejnë, po këto jam duke i diskutuar. A është me konsideru alternativa tjera në vend të marrë prekjes fondit pensional? Po, është një vendim të për i guxim shme praqëme... Personalisht mendoj që ata janë parë kursimet të qytetarëve, për dalim për e veneve tjera dhe për e sistemeve tjera pensionale, Kosova ka një sistem komplet të ndryshe që na se cili kontribuim për pensionin ton të ardhshëm. Edhe gjdo vlerë që tash e tërheqen prej trustit, për shkak se është investuar në treg të kapitalit, do të nuk është njëjtë një 10 eurosh ose 100 eurosh tash me vlerën që mbas, edhe nëse ja kthen qeveria mbas 5 vjetë, do të ajo nuk është e njëjtë. A është thashë me konsideruar alternativa tjera, për shkak se na kem nivelin e borxhit publik shumë të ulët në vend, edhe mi hek këto kufizimet e borxhit publik, për shkak se nuk është se në kohë pandemie, do të dhe mundësit janë emergjente, dhe nevojat emergjente mund më financu prej alternativave tjera, mos më prej pensionet për shakë se janë të qytetarëve. E them këta për shakë se na i kemë diku 3.9 miliard, jo milion, për 3.9 miliard kursimet të qytetarëve, depozita në bankat komerciale të vendit, dhe cilat qytetarët ose hezitojnë ti investojnë në vend, ti tërheqin edhe ti shtin qofë për konsum, qofë për shpenzime tjera nevoja të tyre, pra nuk ka alternativë qytetari se ku ti qaj mjetet e tyre. Tash, qeveria me një vendim, cili do qofë taj, edhe ti nëzit një pjesë të qytetarve, ti tërheqin kursimet e tyre që në fillim mund duken shumë gjeneroze kjo farë vendimi, mund duket që vendim shumë e mirë, po kur të del në pension, a i ka 500 euro ma pak. Mund t'i ketë edhe një pjesë më të madhe për shkak të ndryshimit të mjeteve, të vlerës mjeteve që i ka të investuar, po jo kësaj pjesës që ka hi. Ne po e themi që ata që i kanë 500 euro, do më thonë që i tërheqin 500 euro, që qeveria 500 euro t'ja u rimbursoj gjatë një periudhë të caktuar kohore. Ndërkohë që në qofë se dikush ka shumë mjete, do më thonë shumë të kursyra, atëhere
ndoshta nuk ka nevoj, edhe kjo është krejt në bazat dëshirore. Neve do ju japim mundësin qytetarve që ata të tërheqin 10%, ndërkohë që ata mund të mos e shfrytëzojnë fare. Ata do e kenë qartë, ne do ju themi, ju i tërheqni 500 euro, ne ju kompenzojmë brenda 3 viteve 500 euro. Unë e kam parasyshat që thoni ju, që ata do të humbin vlerën e rritjes e aksionit i cili do të jetë investuar diku, po ne kemi pa, do më thonë, këtu edhe rriten, po nga njëherë edhe zbriten. Tash kemi pa në kohë të pandemisë, do më thonë, ka pas rënje. Po kemi pas edhe në kohën e krizës, për shembull, të vitit 2008. Po më thonë, nëse rritja e shpresës së mundësia për mund rritë shumë më e madhe se sa. Tani t'ju them të drejtën, ne duhet patjetër që ta ndryshojmë edhe ligjin për borxhin publik. Problemi është ky. Ne jemi duke shfrytzu të gjitha mundësit. Më lejoni t'ju them që krejt ajo diferencë që e përmenda, që si pas vlerësimeve tona, atyra të rregullta do të binë gjatë këti viti për 230 milion euro, ndërkohë që si pas fondit monetar ndërkomtar, projekcionet janë edhe ma tërta, ata thonë që ju deri në fund vitit do të keni minus 300 milion euro. Edhe ne jemi duke financu komplet me, do më thonë, me hua këtë diferencë. Jemi gjithashtu duke financu koston e pakos fiskale e emergjente. Jemi gjithashtu duke financu fondin për rimkembje ekonomike. Të gjitha këto janë duke u financu. Tani edhe ideja e rritjes e borxhit publik brenda një periudhe të shkurtër të kohore. Nuk është shumë ide mirë për shkak se çfarë po bëjmë ne, gjenerata jonë, po e ngarkon në fakt gjeneratat e reja. Sepse nëse shumica është ide kreative, nuk është farë ngarkesë. Është shumica e këtyre, më lejoni t'ju them, shumica e kredive të cilat i marrin, për shembull kanë një periudhë maturiteti 15 deri 25 vite. Edhe tash gjitha këto borxhe që po i marrim dikur duhet fillosh të thotë edhe ti kthesh. Megjithëse kemi edhe të tjera, të cilat për shembull disa prej tyre që janë ndoshta është me trusën, sepse fondi, ato duhet të rimborsohen. Nëse unë i tërheqë, do në shteti prapë? Janë, domethënë, kushte pak më ndryshe, sepse brenda një periudhe të caktuar, po mendojmë që dhe njerëzit është komplet në formë dëshirore. Tani këtu janë, për shembull, i kemi fondet domethënë, kredit nga fondi monetar ndërkombëtar, ato kanë për pothuajse 3 vite duhet të kthehen, çka nën kupton që nëse i marrim sot, mas 3 vite duhet të fillojnë që të kthejmë nga... Ashtë diskutu, ministre, edhe kjo tërheqja prej trustit tjetë jo e shesht kështu përqindja për tjetë progresive, sepse për mendimin tem, dikush që i ko në fond 30.000 euro dhe i nëzirë 3.000 euro dhe dikush që i ko 300 euro dhe i bjem i nëzirë 30 euro, nuk është në dimesa njëjtë. Dhe ndërkohë që përflosin për një shtresë e cila jo vetëm që ko më pak penzione, për jedhimisht gjatë jetës ti është paguar më pak për arsujet ndryshme, por rjedhemisht shuma që dhëtë mund të nëziraj për të përbalu këtë situatë shumë e vogële. Ashtë diskutu, ose është shurtu mundësia që përqindja e tërheqjes e parove prej trustit e jetë progresive, dhe më thëmë për ata që kanë kursime më pak tjetë më e lartë, kurse për ata që kanë kursime më të moja tjetë më e ullë? Po... Ne e kemi diskutu këtë dhe kemi ardhë në fakt në bazë të analizave dhe diskutimeve që i kemi bë, që kjo 10% që do të ishte, do thot, ideale. Tash, ne nuk kemi me pas mundësi për mes këti instrumenti me vendosë barazi, e keni parasysh në mes të shtresave sociale, sepse ne kemi edhe një kategori tjetër të njerëzve të cilët janë të papunësum komplet dhe nuk kanë me pas mundësi fare me tërheqë. Dhe thot, ideja është që të rrisim kërkesën agregate. Edhe diçka për masa që janë nisur, se po marrë shumë mesazha prej qytetarëve që janë nisur prej qeverisë Kurti, saksisht kënë 170 euro edhe që nuk është paguar. Por kemi pasur prej bizneset ma shumë ankesa që ose pagesat kanë qenë selektive, ose ka pas momente kur është dhënë vetëm, janë dhënë vetëm një herë, më vonë nuk janë dhënë, ose më herët nuk janë dhënë. Do më thonë, a një tuk e shyrtu edhe a keni gjetë arsyet pëse ka ndohë këto blokada, po pëse ka pas pagesa në njërë selektive, dhe sfarë do të bëni që ato të vazhdojnë rrëllësh. Apo është bërë politik me tonë, për me përcu fitimi? Tani, t'ju them të drejten, asë nuk kam informata që ka pas keq menagjim, asë nuk kam informata që ka pas keq përdorim, dhe... Por ka pasur shumë biznesë që janë ankuar që... Bje fjallat, një biznes ka apliku sët
kurse tjetri ka apliku para një mujt, ky që ka apliku sot dhe ka është rimbursu tani, me njëherë, kurse ai tjetri ka informatat që unë i kam, sepse kam pas takim me komisionin, i cili është një komision prej zyrtarëve të lartë, ndër institucional që përbehet nga zyrtarët e tani të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, që maherët me Ptinis, nga administrata tatimore e Kosovës dhe kështu me radhë. E kam pas takimin edhe kam dashë dëgjoj pikërisht se ku janë, do të thonë, pengesat rreth ekzekutimit. Tani pengesa kryesore për ekzekutim ka qenë, ta dini, mungesa e mjeteve. Do të thonë, kjo ka qenë... Cili është kriteri që është për zgjedh? Mungesa e mjeteve ka qenë një prej, sepse është dashë qeveria që ti gjej dikon fundet e lira, me vendim të qeverisë, ma ndej t'i alokoj ato. Po, pa tjetër, më ka pas biznesa për cilat janë gjejtë në fundet. Tash, si pas komisionit, si pas asaj që mu më ka thonë komisionit, nuk kam bëndo një jetim rrëth kësajna, është që për shambull ka pas biznesa, si pas tyre po flasë gjithë mund, dhe me thanë këtu nuk janë fjallët njët, janë fjallët të antarëve të komisionit, janë që ka pas biznes, e cili ka apliku për 170-shin, me 130 punëtorë, dhe për i tyre 100 punëtorë i kanë pas numrat e gjirologarisë gabim. Edhe këto mandej mi kanë thonë edhe në departamentin e thesarit se ka me mira kërkesa që këta i kanë procedu edhe në momentin kur vish një shkrojnë ose një numër e ki gabim, mjetet këthe jenë thesar sepse nuk i transferu. Ka pasë rrasë të njësën kompërtnetin aplikim, janë rimbursuar në maj të zonë, ose në prëllë, për jo në maj, ose nuk janë rimbursuar në prëllë, për jo në maj. Tani mlejoni me qenë se ka pas munges të mjetëve, qasja e komisionit kishtë qenë kjo, që për ata që i kanë pas, sepse komisioni, po gjithashtu edhe thesari, mas leti e ka pas që një kërkes që i ka pranu prej një biznesit caktum, që i ka plëcu kushtet, si pas vendimit e qeveris, ka qenë shumë e thjesht që me i rimbursu, dhe me thanë me i pagu për 2 muj, se sa me i pagu njëherë për 1 muj edhe njëherë. Po ata thanë, me qenë se nuk ka pas mjetë, njëve nga u ka dukë, e pa drejt që të paguem diken për 2 muaj, derisa nuk ka pas kërkesat e cilat nuk i kemi trajtu fare. Kërkesat e qiros janë duke u trajtu, si pas raporteve që marrë në bazat ditore prej këti komisioni, janë me qindra kërkesa, me qindra dhe mira, ndoshta mund të them kërkesat e cilat janë aprovu nga komisioni, dhe sotu në kam bisedu edhe me sekretarin, ushtrusin e detyres se sekretarit në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, që ato të proceduhen, sepse është kërku edhe nga një komision atje të japë drita e gjelbër dhe thesari, nga thonë që mrenda dite ne mund me mira kërkesa të procedojmë. Vetëm në mjafton që me na orë drita e gjelbër, të dhe dërin këtë moment ende kemi mjetën e dispozicion, për t'i adresu këto në momentin, sepse në vendimin e fundit qeverisë si që deni, 7 milion një nda për këto, të qeverisë kalume dhe 5 milion për ndërmarit publike, këto mjetë nuk janë shpenzu endë dhe janë në dispozicion. Në momentin kur shpenzuhet këtë 5 milion, që unë në këtë moment nuk e di sa është, a është 3, 4 apo 5, atëherë neve na duhet të presim për i shikem, sepse nuk kema as edhe një cent të lirë, pa në leju rishikimi i bugjetit për t'i adresu këto. A di ministre, pra, me qenë se është, pra, është bo ky bugjet, është planifiku, po themi, 1.2 miliard. A di ne, si shteti Kosovë, cili është domi, pra, cili është vlera e domit që kanë humë bizneset, dërmarit publike e tjere, tjere si pasoj e pandemis, ose sa njerëz kanë humë vendet e punës. Pra, a kemi ne një basë asaj për i qëfarit, për i shkaponisem, pra pse u zëdhë kënë 1.2 miliard që, dhe cila është humbjet aktuale që jenë shkaktu si pasoj e mbylljes rrath 3 mujore që ndodhe si pasoj e pandemis. Tani, humbjet nuk është që mund të dihen, dhe thëtë se janë e ndëvlerësime. Na edhe kur po flasim për këto minus 232 milion euro, rënjën e të hyrave, jemi duke vlerësuar. Prej një janarit dheri në fund të majtë, dhe më thanë dheri me një qëshorë, ne kemi pasur 115 milion më pak sësa të hyrat e projektume, sësa ato që kemi planifiku në bugjet. Ose kemi pasur 79 milion më pak sësa vitin e kaluar. Dhe thotë dami është banë, sepse në momentin të kur ke ranje në të hyrat bugjetore, ajo në nënkuptan që kema pak aktivitet ekonomike dhe na jemi dëshmitarë se shumë biznesi kanë qenë komplet të mbyllurat, ashtë edhe pse ka fillu hapja, pra gjithë po e shofim se nuk është absolutisht nuk është ritmi punës edhe njerës nuk kanë punë sa kanë pas. Tanim lejonit ju thëmë kështu, ajo qëfar
çfarë ne kemi dhe gjitha këtu janë vlerësime, është GDP-ja në, domethënë bruto produkti vendor në vitin 2019 ka qenë 7.1 miliard. Projeksionet kanë qenë që në vitin këtë vit, domethënë projeksionet kanë qenë që të kemi një rritje në 7.4 miliard. Tash parashikimet, domethënë tash sipas parashikimeve tona, do thotë GDP-ja do të bjen në 6.9 miliard. Thot, nuk e kemi ma 7.4, që që kemi parashiku, si pas parashikime vëzona dhe në ministri, na po provoj me qenë shumë optimist. Të më është janë... minus 500 milion në krasi me projekcionin. Projekcionin ka qenë 7.4. Tash ju dini, si pas parashikimeve tona, në fakt, ne logaritim ashtu me pas në përqindje, do thot logarisim që të kemi dikun minus 3 dheri në minus 3.3%. Rënje të GDP-së, në ndërkohë që parashikimet e Bankës Botënore të Fondit Monetar Ndërkombëtar janë shumë më negative. Për shembull, Fondi Monetar Ndërkombëtar thotë se mund të keni prej minus 5.5 deri në minus 11. Edhe kjo nënkupton që në rast se kjo ndodh, po ne jemi shumë optimist që kjo nuk do të ndodh me krejt mjetet që do i vëmë shumë shpejt në qarkullim. Atëherë kjo nuk ka mundësi të ndodhë, po me gjithat, dami është bë. Unë e besoj që me këtë akomodim të shpenzimeve, të cilat asesi nuk janë shpenzimet e luksit, dhe më thonë, janë dërpre të gjitha, kemi bërë shkurtime minimale, po thuj se në se cilin kategori, jemi duke kursy edhe sot, kur unë e po flasë, njerëst në Ministrinë e Financave janë duke punu, dhe janë duke shkurtu çfarë do lloj shpenzimi i cili nuk ka me pengu funksionimin e organizatës. Jemi duke lanë mjetë vetëm aqë sa një organizatë mund të akryjë. Për shambull, çfarë lloj shpenzimi mund të akryjë funksionit. Po, prima të rëndësishme, bie fjore, qëfar është planifiku edhe qëfar nuk do të ndodhë për gjatë këti viti fiskal, me qenë se mjetët do të destinohen tashmo për këtë fundin tjerë? Tani, deri para dite, ne kishim dikon, unë e thash, shpenzimet në maldra dhe shërbime janë rritë për shkak të menaxhimit të pandemisë. A në kupton që nuk do të ketë për investimin në infrastrukturë, në këto rrugë kryesore? Jo, nuk do të, po, këtë duhet të them. Na kemi, është bërë ridestinimi shpenzimeve. Për shembull, gjithë menaxhimi pandemisë që është bërë nga ana e komunave, organizatave qendrore buxhetore, janë duke u bërë destinime të shpenzimit. Në qoftë se ata kanë planifiku maldra shërbime të cilat mund të, më thonë, të shtyhen për një periudhë të caktuar, tani ato janë në dispozicion për menaxhim të pandemisë, janë në dispozicion, do të thonë, për mbulimin e pakës emergjente fiskale, janë në dispozicion të fondi, janë në dispozicion për mbulimin e këtyre të hyrave që e përmenda. Investimet kapitale, e thash, nuk i kemi ndërprerë, dhe gjithashtu nuk i kemi spostu komplet për një periudhë caktuar. Asë dhe një projekt... Qëfar keni shkurtu? Qëfar keni ndërprejt? Asë dhe një projekt... Ta keni njerës për shumë parasysh se për qëfar bëhet fjallë, pra, qëka është planifiku dhe qëka nuk do të ndodhë? Asë një projekt kapital nuk do të eliminuhet nga tabelat bugjetore. Ato do të jenë të gjitha. Mirë, por na kemi marë parasysh që jemi një qërshorë, dhe nuk kemi pas shpenzime. Do thotë ke, deri tash, logaritët që ekzekutimi i shpenzimeve kapitale, shpenzimi për investime kapitale është bërë dikon 10%. Tash, na qëka kemi bërë, kemi marë mjetet e lira në të gjitha investimet kapitale, në të gjithë nivelin, dhe më tha nivelin qëndror, sepse edhe këtë duhet të them. Lejonit ju them që komunave nuk ju kemi prek fare bugjetin. Komunave nuk ju kemi prej, komunave ju kemi leju që të bojnë... Në kështë kanë edhe që bëgjet në të shpenzimin? Me gjithat, ju e dini që jemi në një kote të, do me thonë, po nuk ju kemi prej. Më interesant, për shak se shpenzimet kapitale nështë janë fusha ma me interes që zakonisht në krizat të ngjashme, qoftë prej depresionit madhë, janë përdorë prej qeverive për me nëzit konsumin, me nëzit konsumin, me shti pare në treg. Ne jemi duke kursy të investimet kapitale vetëm pjesën
e cila sipas nish, dhe për këtë jemi, le të them, 95% e sigurt, që nuk mund të shpenzohet këtë vetë. Jemi në qëshur. Për qenë ma konkret për dëgjusin, për shikusin cilë nuk mund të agen qartë, çfarë projekte konkretisht bëhet fjalë? A bëhet fjalë për projekte që ju keni për zhdoshur bën deri në qershor dhe pasi që nuk janë ekzekutuar, ata rishtyhen për vetë tjetër, apo bëhet nuk shtyhet asnjë projekt për vetë tjetër? Kur themi që për të jemi më të qartë për shikuesit që më skuptojnë të mirë se zgjohen si vetë ato kanë radhë duhet më kandikuar mirë. Do të thotë çasja jonë çasja jonë kapitale, domethënë për projektet kapitale, asnjë projekt nuk spostohet komplet në vitin tjetër. Po nëse një projekt kapital ka qenë i planifikuar 3 milion shpenzim në këtë vit dhe ne jemi në qershor, ne kemi planifikuar që 3 milion, nëse është dashur të shpenzohen nga janari deri në dhjetor, 3 milion dhe nuk janë shpenzuar ende as edhe 1 euro, atëherë të marrim mjetet e lira nga ky projekt. Projekti mund të vazhdojë. Çfarë kuptojmë me mjetet e lira? Mjetet e lira nënkupton kapaciteti i mbetur pas, domethënë mjetet e lira që mbesin pas shfrytëzimit. Tash kanë filluar procedurat. Ne kemi pasur një kohë për të kapitale këto mjete apo destinohen në shpenzime të malla shërbime për pandeminë apo fondit. Po ju themi më konkret, nëse për një rrugë për marshambull janë parashikuar 3 milion euro, okay. Dhe nuk është nisur fare punimi për atë rrugë deri në qoftë. Çfarë ndodh me ato me atë shumë prej 3 milion euro dhe çfarë ndodh me projektin e asaj rrugë? Në rastet e tilla, nëse ne kemi pasur 3 milion euro për një rrugë, dhe ky investim është paraqitur që të bëhet prej janarit deri në dhjetor, le të themi që është projekt një vjeçar, atëherë ne gjatë kësaj periudhe kursejmë le të themi dikon 2 milion euro, shpallët të ndiri, prapë për 3 milion euro, mirë po ne logarisim, ose 1 milion e gjysë, sepse jemi në qëshur, ne logarisim që 1 milion e gjysë nga kjo janë të lira, po të ndirin kompanis ja japë prapë organizata bugjetore për 3 milion euro. Dhe kënë 1.5 milion që duhet domos doshmerisht të planifikuhat në vitin tjetër, që në nënkupton punën e merë, kontratën e merë, ka me pasë dhe kërkesin do shta për qasjen e financa, mjetet hynë në qarkullim. Edhe ashtu, ju e dini që atë investimet kapitale paguhet në situacione, lidhet kontrata 3 milion, në momentin kur zotria i bën punë 200.000 euro, shkon i qën faturat ministri, thot kam kry punë për 200.000 euro dhe atëherë a i rimbursohet për punën që e ka bo. Dhe një logarisim, se nëse një projekt i tilë nuk ka fillu fare dhe në jemi në qëshor, tani ta keni parasysh, është një periudhë procedurat e prokurimit, tankesave e tjera, kështu që në rastet e tila ne mund t'i kemi 1 milion ose mund t'i kemi edhe 2 milion të lira. Ajo që farë ne mendojmë është gabim që një projekt i tilë të spostohet komplet për vitin tjetër, sepse kjo kishte me dërgu të e për sinjal negativ. Do thotë, na nuk dëshirojmë e i thonë sektorit privat që nuk ka punë si vjetë. Kjo është edhe arsyeja pse do thotë shpenzimet e bugjetit i kemi rrit nga 2.3, duke marë parasysh që kemi rënje drastike të hyrave në 2.5 miliard. Pra, Zega, provoj edhe njëherë e bo një pyjtje, në fakt, kur do të filloj, pra, folim për trustin dhe kur do të përfundoj kjo, pra, ka një afat kjo 1.1 miliard që mërëna sa kohë, pra, mërëna sa muesh, sa vitesh, planifikohet që të futët në ekonomi. Apo një afat, apo fundosin për një vjet, për dy vjet? Disa prej masave kanë me fillu, me u implementu në momentin kërë në kuvend aprovuat rishikimi bugjetit. Edhe une jam shumë optimiste që deputetet duke marë parasysh situatën, do e kalojnë rishikimin e bugjetit, bile presë dhe me procedura ndështë pak të përshpejtume. Unë e thashë që ne do të punojme dhe gjatë vikendit, në fillim të javës tjetër, besoj që do e kemi në kuvend dhe gjithë shka. Shumica e masave do të fillojnë. Tash pakuja, me njëherë, ne do të fillojmë ekzekutimin dhe do të intensifikojmë ekzekutimin e pakus emergjente fiskale, që janë 120 milion, të cilat po thuj se sot shteti ju ka bërë qytetarëve, se ata kanë apliku për nuk janë trajtu, do të dalin me njëherë në qarkullim. Këtu bajnë pjesë edhe ndima që ju epet në ndërmarive publike, për mbulimin qoftë shpenzimeve operacionale, qoftë investimeve kapitale, të gjitha ato kategoritë, subvencione, transfere, subvencionimi pagave, dhe qëllimi ju në është që brenda një periudhe të për shkurt, ne ta përmbyllim këtë, ta ekzekutojmë, do më thonë, ta paguim borgjin. Po, ndërko,
me njëherë do të kapitalizohet, nuk ka nevojë të pritet fare fundi për garanci kreditore. Do të punohet intensivisht në ndryshimin atyre 3-4 ligjeve të cilat janë të domosdoshme në mënyrë që qoftë me i fut në përdorim parat e trustit, ose me rritjen e borgjit publik dhe gjanat e tjera, po kam përshtypjen që mjetët do i kemi në dispozicion për një periudhë të i përshkurt. Tani, lejonit ju them se kur do të përfundoj, kjo do të jetë edhe çështje e vlerësimit. Ne mund të vlerësojmë tani, për shembull, ne mendojmë që me masat e tilla duhet të vazhdojmë gjatë këtij viti dhe gjatë vitit 2021. Mirë, po pandemisë nuk po i dihet. Do thotë ne sot e dimë në çfarë situatë jemi. Nëse mund të punojmë në bazë të vlerësimeve dhe në fakt nuk e dimë se çfarë po na pret. Për shkak se nëse pakoja emergjente nuk përfundon deri në tetor, nuk kupton që ka masa shtesë ose do shteti ka marrë përsi për mi pagu punëtorët që ta që janë pagu për, ka 170 euro për 2 muaj, do të mi pagu edhe një periodë tjetër, a i keni marta, a i keni pagu edhe muaj shtesë, edhe 2 ose 3 muaj, edhe nëse fillon zbatimi i pakos rime këmë se prej tetorit, sa është shuma vjetore që e ka para pa qeveria e Kosovës për rime këmbje? Ta zonë të damet që e përmendëm për me pas nështa si diskutim. Oda ekonomike të vendit, oda ekonomike Kosovës, aja Amerikane, që janë këtë grupin punu së ju takoni, kam dërësu diko 10 milion euro humbë ekonomia gjithë dhe ditë, që nërën kuptanë se për këtë periud, diko 1 miliard euro ka shku domi në ekonomi e vendit. Tash, nëse ju keni paraponi shumë të saktune për meri më këmbë ekonomin, a keni mi pas 1 miliard euro prej të tori dhe në djetori? Ne nuk jemi të pretendu me mbyll se cilën humbjet ekonomisë dhe ma merë mendja që një gjithë e tilë nuk e pretendon as Gjermania, as Zvicra, as një shtetë tjetër. Nëse jeni të mendu që një shtetë... Gjermania ka kompenzu, dhe thotë, bizneset që nuk kanë punu fare, dhe thotë vetëm nëse kanë dëshmu se kanë një faturë të kontraktune, për të saktune ka pagu komplet domen që ka shkëtë. Me gjithat, ju do e shifni që të gjitha shtetet do të përbalen me rënje, do më thanë me rënje ekonomike, dhe asë njeri për i tyre nuk ka me pas mundësi tash me i kompenzu të gjitha. Nuk jemi të pretendu që gjithë të cent i humbur në sektorin privat ka me arrit edhe me u kompenzu. Sepse nëse ju them, do të thotë nuk do t'i shafë fare e sinqert. E keni parasysh, tani buxheti i shtetit mushet për i taksave të qytetarve, edhe në këtë rast taksave dhe tatimeve që paguajnë bizneset. Ne po marrim të gjitha këto huatë, për të mbyllë këtë gapin edhe këto para do i vendosim në funksion. Ne po mendojmë që duke procedu me të nderet me investimet kapitalet të sektorit publik, duke e rritë kërkesën agregate për mes lëshimit të atyre rrëth 200 milionve nga trusti pensional, duke kapitalizu për ma shumë se 100 milion euro fundin për garanci kreditore, duke subvencionu drejnë e 50% normat e kamatës, duke mbullu në fakt të gjitha shpenzimet që janë bërë në kohë të pandemisë dhe duke shkurtu gjitha shpenzim që mund të quhet i tepërta, ju e dini që në organizata bugjetore nga njerë ka pasë dhe shpenzime të tepërta, ne kemi me ndihmu që me urim kampë, që anë në kupton që ne gradualisht me artë të pika ku kemi qenë. Unë e thash, GDP-ja është para po që këtë vit jetë 7.4, edhe ka me qenë 6.9, nëse si pas femenes ka me qenë 6.8, do thotë nuk mund... Banka Qendrore e Kosovës, si pas dhënave të ditës së sotme, ka një vlerësim për rëmje ekonomike mbi 5%. E kanë, do thotë, po, në bazë të... Që është faktikisht... Që përshkojmë drejt ati 11%, që të fatë keq, do thotë që ka para pa dhe banka botërore në raportin e fundit, do të skenarit matë keq. Tash, banka ka matë, do më thonë, rëmjen ekonomike për këtë periudhë. Gjatë kësaj periudhe, dhe nëse rënja ka qenë 5% tani, nuk do të thëtë që kjo do të shkon duke u rritë në mënyrë progresive, do të thëtë nëse na, sepse njëjt për logarizmë të hyra. Këtë për trendit, jo për... Po, tash, dhe më thonë ajo mbetët të shihet. Mirë po, ne po logarizmë që për mes të gjitha instrumenteve që i kemi një dispozicion, ne në fakt të vendosim në treg rrëth 1.2 miliard gjatë këti vitë dhe gjatë vitit tjetër. Dhe kjo përmendojmë që ka men asiel diri të rrim kembja, po e themi rrim kembja, që anë në kuptën që ekonomia ka ra, edhe ne po këthejemi
gradualisht të pika ku kemi qepë. Ashtë edhe një pikë, edhe disa pikë të pregonimit, se janë... Po, shumë shkurt, janë edhe disa faktor tjerë, për shambull është diaspora e cila po kufizohet me ardhën Kosovë, logaritët si pas disa studimeve që në bache një përsan që vjen nga diaspora në Kosovë, shpenzime ditori ka rrët 20 euro në ditë, të të këto kufizimet e fluturimeve. Ta që keni parasysh shumë vendet e bashkësisë evropiane kanë leju fluturimet në mëz vete, mirë por nuk është që kanë leju fluturimet me Kosovë, për shambull Gjermania fa që dërikur në fillim të gushtit, apo si e pat, ndërko që për shambull Turqia, fluturimet i komtare, dhe më thonë mrenda vendit, i ka leju me një qëshor, ato ndërkomtare nëse zgaboj me 15 qëshor, kurse me Kosove ka para po dikun një korrike, kështu dhe thot janë gjanat e tila në cilat me të vërtet ne kemi me u mundu që me ndimu sektorin privat, për është fështirë me i kompenzu këto gjana për mes instrumentave të shtetit. Êshtë pikërështë këto dishën të diaspora, dhe të nëse logarisim në skenarin në matë mirë, dhe të që diaspora nuk shpenzën ato, dhe të kemi një parashiku diko 30% rami e të ardhënave prej diasporës, mos me shku taj e bankës botërore që shëtë, dhe të skenarin matë kesh dhe në 60% dhe diaspora jonë nuk kam e propare këto. A i shkon një prej modeleve, tash nuk e di ashtë diskutumëra në institucionëve tona, që diasporës mja dhonë si mundësi këtë pare që mësme në amor neve qëtëtarve prej trustit, mja dhonë mundësin të e ndryshu ligjin prapë për trustin, me qenë mi ble aksione. Dhe të letra me vlerë që të qeveris, diasporës mja mundësu që përshak se tash kemi vetë mblerës primar, jo mblerës sekundar të letrave me vlerë. Dhe të qëtëtarë me pasë drejt me ble, në një farë forme, në këshëm shty mjetët treja në treg, edhe këtë diaspora, edhe pse nuk vjen në vend me shpenzu pare këto, dhe të kishë pas mundësi, mi dhanë një ndim qeverisë Kosovës për shakt interesit që ka për me ble letra me vlerë. Temë të drejtë nuk është që kemi diskutu një vërzjan të tjilë, nuk di sa do të ishte interesit diasporës që me ble tash aksione prej trustit e Kosovës. Mandej edhe kjo do të kërkan të prapë të thot një ndryshim të ligjit për trustin, sepse dihen regullat e investimit, që është funksionon trusti për mes aset menagjerave të cilët i ka të shpërndom gjithandej, po nuk është që edhe kemi para po, dhe më thonë në qufë se ata kanë një interes të tilë. Tash nuk di sa me qëfar shmimi në këshimujt me shqit aksionet e tila, për shembul ne patëm një ankan të litrave me vlirë, dhe më thonë para 2-3 dite unë bëllë, ku kemi blirë, kemi emetu letra me vlirë në shumë prej 30 milion euro, me normë të interesit 1.75%. Dhe thëtë nuk di sa kishë me qirë në interes të diasporës, për shambull që të blirë, tash nuk i di normat e investimeve, sa janë me qëfar normat të këthimit janë të investu me parat e trustit gjithandej, po këtu janë politikat e trustit. Ne në fakt e ndë po shpresojmë që diaspora dhe të ketë mundësi të vitë, dhe më thonë, ta shofim tash situata pandemike nuk është edhe shumë optimiste me shifrat me shifrat maqedonisot janë fajagit friksusje. Po të ati me të mujoshe që paguam, si të mos për biznesët vogë, e fundit se në marave mesajja për shqetsime. Po shumë fakt pytje, po besoj që ministra ko interesim nëse do të kemë do një lehtësim për tre mujosha që paguan prej bizneseve të dvogla kërësisht. A do të kemë do një lehtësim për... Po, na kemi para po njëra prej masave në faktë është kjo shtyrja e, do më thonë, është zvoglimi barës tatimore, është shtyrja e tatimeve dhe gjithashtu është lirimi nga ndëshkimet, po ka edhe lirime në raste para pagimeve ose pagimit të gjitha obligimeve që që janë mbledhë. Të gjitha këto masa jemi, do t'i diskutojmë me administratën tatimore dhe të shumë se ku mund të më thani mes mirit të ndimojmë biznesit. Një instrument tjetër është që shtetit paguj për punëtorët, dhe më thani për kategoritë se këtu me këtë 5% që në kontributit në trust, dhe më thani ku 5% pagun pëndhansi dhe 5% i punësuari, ta mbulojmë në këtë 5%. Jemi duke diskutu disa elemente se si mund mësmiri ta dëshifrojnë, dhe thot këtë programin për rimkambje ekonomike, po ajo qëfar në fakt të kemi qëllim primarës që të jemi të qartë në se cilin mas.
nuk po du me kritiku pakon e mërgjinte fiskale, po për një me ka pas konfuzion. Unë kam qenë personalisht te për e zonë në Ministrinë Arsimit, dhe të thëmë të drejtë nuk është që kam për cilë asë dhe një debat, po ka po edhe atje sa kam qenë, duke qenë pjesë e qeveris, kam pas plët pytje, a duhet pëndonë si me mindal 170 euro që mi ka qitë qeveria, sepse punëtorët, dhe më thonë, kanë shku dhe kanë apliku bizneset e cilat kanë punu, dhe mandej pëndonë si ka, dhe thotë, nuk i ka pagu, mirë për në fund tja u ka ndalë, sepse ajo ka qenë për me ndimu pëndonësin, masa ka qenë për me ndimu pëndonësin, mirë për mduke që nuk ka qenë shumë e qartë. Kështu që ne do të provojmë që përse cilin instrument kriterët jenë qarta. Që nga starti njerëzit ta dinë se kush mundet me apliku dhe kush mundet me përfitu, po tjetë qasja bazum në kriterë e barabart për të gjithë, në mënyrë që të mos lihet as pak hapsirë për diskriminim. Ne si Ministri e Financave e kemi përgjësine dhe për dizajnimin, të më thonë tash këthimin në masa konkrete të kësaj pakuje, mirë po edhe gjithashtu për sigurimin e mjetëve. Mandej do thotë do të kryohen instrumenta ndër institucional në për ministritë ndryshme dhe ata do t'jenë përgjegjës komplet për transparencën, logarithënjën dhe për implementimin e pakës. Me dalë të pjesa politike... Me që se nuk marëm përgjegjët qartë për pakën... Pra, një lajmi ditës o dështë një... Po themi një qështi që ka ngrit vetë vendosja në gjykatën kushtetuse, që e ka kontestu njërën procedurën e zjedhjes e kësaj qeverie, me qenë se një prej deputetve që ka votu për këtë përbërje qeveritare, pra deputeti 61, ka një vendim gjykatës formë prejrë, pra që është i dënuar dhe rrëdhimisht si masaj nuk është dasht me votu. A frigoni zonja Bajrami që qeveria Hoti mund tjetë akoma më shkurë që sa qeveria Kurti, ku ishit pjesë edhe asaj qeveria? Tani nëse zgaboj, kjo deputeti ka votu edhe për qeverin Kurti. Po, me gjitha të ka qenë 64 vota, kurse tash vota ti duket përcaktuse në rastin e qeverisë Hoti. Se nuk po di cila vota përcaktuse, është kjo vota e ati... Të dyjat. Së po di se po ka shumë vota përcaktuse. Tani të them të drejten... Nuk kam frikë, me qenë sot në qeveri nuk është kur farë privilegji, sinqeresht, me sfidat me cilat përbalësh, asë në qeveri në kalume nuk ka qenë privilegjë me qenë. Sepse, do thëtë, u goditim nga pandemia dhe janë kohra te për të fështira, mos të flasim që në cilin do sektor nuk është që i kemi pun të mirë, jemi shtati vogël me një ekonomi aspak të zhvillume, po qalojmë në shumë sektorë, edhe është te për sfiduse. Kështu që nuk është që kam frikë personalisht për veti ose për partin, po vjen keq për qytetarët, sepse me të vërtet po kemi ciklet e shpeshta zgjedhore, edhe kjo mandej po ka ndikim shumë negativ. Në komplet edhe në zhvillim ekonomik, drejt për drejt ka. Unë kam qenë, ju e dinë në qeverinë Mustafa, Ministre e Tregtisë dhe Industrisë, edhe një nga indikatorët kryesor i si të themi, na kemi pas zhvillim ekonomik në atë ku, po jo nivelin qëfare do të dënim, ka qenë ju stabiliteti politik. Kërkush nuk dënë me ardhë me investu me një vend ku politikat ekonomike dhe politikat e tjera ndrojnë gjithë 6 mui. Dhe më thamë ku ndrojnë qasja, sepse vjen një qeveri ka një qasje tjetër, vjen tjetëra ka një qasje tjetër e kështu me radhë. Kështu që kam frikë për qytetartë, po menaj, nëse i gjdashur të kam frikë, mirë po nuk besoj që ka një gjithë tilë, po besoj që në qofë se deputeti e ka rastin ashtu si që është prezentu, atëhere ishtë dashtë se Komisioni Qëndror Zgjedhor të merët me këtë qështje dhe t'ja marë certifikimin deputetit, është dashtur që ndështaj njëjtit të zërëndësohet. Po që t'jide nuk e ka bon këtë qështje, në fakt që se ka bo dhe i ka leju që a i ka votu. Tani që thëmë të drejtër, në asë njëherë nuk e kam interpretu edhe ne kur e patem, edhe kur që vendimi për mandatarin, për Zotin Hoti, asë njëherë nuk kam folë se që ka me ndoni se cili do tjetë vendimi gjukatës kushtetuse se me ndoj që asë kush nuk e din. Dhe me thonë, nuk mund të di, po nuk kam frikë për vetin, që ofse zhdashur, ndoshta të kemi frikë, zhdashur të kemi për vendin, për qytetarët, ciklet zgjedhore nuk është që po prodhojnë diqka, kështu që nuk kam do një komend, po me ndoj që fajnë këtë ras duhet të jetë i Komisionit Qëndruar Zgjedhore. Nëse ka pasur rastet e tila,
Atëherë sigurisht që ata i kanë rregullativat e vita dhe duhet që deputetit i merret mandati dhe zhdashur që të njëjtit të lirohet vendi, sepse gjithmonë hiqet një dhe hyn tjetri nga lista rëndëse. Po, fitim, nëse këtë pytim. Atë rëndë shumë komentu një qështë që është aqë sa ekonomike dhe politike është diskutu që është e autostradës Dugagjinit dhe së fundi mbrëmë mduket ose para disa netve ka qenë kryeministri Hoti cili ka thënë që do ta përfshinë si projekt qeverisë së tij. E dim që maherët vetë LDK-ja ka pasë shumë kritika ndaj kësaj ideje të kryeministrit Haradina ja së kohë kur LDK-ja ka qenë në pozitë, ma dje ka cilësu si shumë të dëmshme dhe për mendim timin është ashtë e pandeshme të inkuadrohet brenda programit qeveritor me arsytimin e vetëm se jemi partner koalicioni dhe na duhen votat edhe të OK-s për votim qeverisë ose për kalim të ligjeve. Do më thonë jemi të folë për një projekt cilin para dy viteve e kemi cilësu si të dëmshëm dhe këthejmi pas dy viteve inkorporojmë brenda bugjetit, brenda projekteve qeverisë, ndërkohë që shifra që aso kohë janë projektuar për shpenzime, për këtë investim, kanë qenë shumë të mëdha dhe shumë të diskutueshme dhe kanë prodhu shumë debat, ndërkohë që sot qeveria Hoti po përballet me një krizë që vjen pas pandemisë për cilën folëm edhe deri tash dhe prapse prapë inkuadron një projekt shumë të shpenzueshëm brenda programit qeveritar dhe parashat që ta implementoj me arsyën e vetme sepse kanë qenë nevojshme votat e OK-s qoftë për formim qeverisë, qoftë për kalim të ligjeve. Tani që them të drejtën, unë e mendoj që tash ka disa rregulla të reja të inkorporimit të projekteve të reja në buxhetin e Republikës së Kosovës. Për shembull, në këtë rast, qeveria e infrastrukturës do të duhej të ketë mjetet e lira për një projekt të tillë. Përposa saj ka edhe një uzim administrativ të vitit 2019 i cili kërkon që përposa kostot se projektit, organizata buxhetore duhet ta projektojë edhe koston e shpronësimeve. Në gjendjen bugjetore në të cilën gjendemi, duke marë parasysh edhe këtë fundin e rimkambjes edhe gjithë shka tjetër, nuk e di nëse kjo do të ketë mundësi dhe me thamë që të realizohet në bugjetin e vitit 2021. Me gjithat po është, vërtet ka qenë kërkes e partnerit e koalicionit dhe është thanë që gjatë mandatit dhe me thamë do të shifet mundësia e ndërtimit e një projektet e tjilë. Tani ne duhet kemi parasysh për projektet e tjila si autostrada, duhet bëhen konsultimet e gjëra. Dhe thot, sigurisht që do të konsultohen banorët e të gjitha stonave, duke fillu prej stogut, e në për të gjitha trevat ka një autostradë t'il i bje, kështu që do t'jetë edhe vendim i qytetarëve të cilët do të vendosin nëse... Po, për vidi 2019, jo 2019, nuk e mojë me nësa kërë është ngritë se debat, mund t'jetë edhe 2018, kërë është ngritë debati për këtë autostradë, LDK-ja për dhe Zoti Hoti si eksperti ekonomisë që vjen nga kjo partia, së ku e kanë kundërshtu oshpër dhe kanë kontestu dhe më thonë vlerën ekonomike ose atë përfitimin ekonomik që e ko Kosova nga kjo autostradë. Pra kanë qujtë të panevojshëm si stilë, si projekti. Të konsultohen banorët lokalë, por është vlerësuar se është bërë një farë fizibiliteti saj dhe është vlerësuar se përfitimet e Kosovës nga ajo janë shumë të vogla, ndërko që investimi është shumë i madhë dhe nëse në atë ku ka qenë barë e rëndë për Kosovën, është vlerësuar ashtu, unë mendoj që sot duhet jetë barë të fishë më e rëndë se atër përshkak që ne vetëm se jemi në pikpytje për stabilitetin tonë ekonomik përshkak të pandemisë. E para, në qofë se vlerësohet, edhe besoj që do e vlerësojmë gjatë hartimit të bugjetit e vitit 2021, që është dyher barë rëndë për Kosovën, atër një projekt i tjilë nuk do të bëhet, sepse nuk do të ketë mundësi të bëhet. Dhe e dyta, ju e dini që kur bëhen koalicione, ka dhe kompromise. Një qeverie cila shkoj rapikër është për shkak të mungesës e kompromiseve. Nuk ka asë njëherë një koalicion qeverisës që është formun Kosovë, edhe ka kryu një mandat, sa do të gjatë apo të shkurëtër, që në fakt nuk ka bo kompromise. Mirë po, tash unë besoj që edhe partneri koalicionit
po edhe të gjitha organizatat bugjetore duhet ta kenë mirë kuptimin, sepse në qoftë se nuk ka mjete, nuk ka, ne po flasim tani për, do më thanë, për gjithat situaten bugjetore, fiskale, ndikimin e ekonomie e tjera, kështu që unë jam shumë e sigurt që edhe partneri i koalicionit, Alianca, do e mirë kuptojnë në qoftë se kjo do të jetë bardhë dhe do të parashihet. Ajo që farë ne, si le të kemi thëmë, dhe është pjesë e programit, kemi thëmë që për një autostratë të tilë do të bëhet një studim i fizibilitetit, që nën kuptën, në kuhën kur është trumpëtu... Nuk është bërë një studim i tilë? Jo, jo, nuk ka. Nuk ka studim të fizibilitetit, ju thëmë të drejtën, unë kam qenë pjesë e Komisionit për Tregti, Industri, Zhvillim Ekonomik dhe Zhvillim Rajonal, dhe ajo që farë nash s'jel një venat këpun nga Ministria Infrastrukturës ka qenë një prezentim në PowerPoint me dikon 5-16 faqe, 5-16 slajde të tëra. Nuk ka studim fizibilitetit, kështu që projektet e tila si autostrada nuk mund të kaluin dhe nuk mund të bëhen pjesë e bugjetit pa një studim të fizibilitetit. Kështu që kushti ynë është të bëhet një studim fizibilitetit, dhe studimi fizibilitetit natyresht nuk do të bëhet vetëm për autostradën, po do të bëhet duke marë parasysh edhe gjendjen bugjetore që do të kemi në vend. Tash kemi krizën pandemike, kemi këtë programin për rimkembje dhe do e shufim. Përmendet pra që për me funksionu një koalicion lypsen kompromiset mes partnerve, kompromiset cilat, si masysh, nuk ndodhen dhe ra që i akurti pikresh për shkak të asaj. Po duke që nuk është një mende në LDK-ja, pra zyrtarët e partiz, asë për këtë qështë, asë për qështë i tjera nuk jenë të një mendje. Bje fjalla asë për rëzim në qeveris, asë për arsye të rëzimit të qeveris. Pra shpesh, edhe mrena LDK-s rëndohet pra barra të LDK-ja se sa të ishë partneri juj, të vetë vendosja për krejtë këto që farë ndodhen, zonja Bajrami, gjatë kësaj kohë. Pra për rëzimit qeveris dhe temat tjera. Unë përbesoj që shumica prej nesh jemi të një zëri dhe të një mendimi, dhe gjithashtu përmendoj që qytetarët e din, sot e kanë shumë të qartë, se pse ra qeveria dhe qka ishte ajo. Ajo që unë po e quaj kompromis që duhet të ndate, për shembull ishte largimi në mënyrë automatike i tarifës, ndërku që reciprociteti mund të behej vetë më zbatimin e ligjeve të cilat janë në fuqi, po jo me vendim politik në mënyrë që të më zbehej penges në dialog, ndërku që për pos kësaj, dhe më thonë, kishim edhe një sjelje jo konform marveshjes me partnerin e koalicionis që dini që ndodhi me rastin në shkarkimit. Me zëse, zonjë Vjosa Osmani me ndëndryshe, bje fjalla, zonjë Vjosa Osmani, barë që a listës, në kryetoria e juj, pra, e lidhës demokratike, me ndëndryshe për këto që është, e madje, ajo sonte ka deklaru se tashmo asë nuk fëtohet në kryesi, qëfar pëndu, pra me zoni Vjosa Osmani në raport me lidhjen demokratike të Kosovës, a ka një dëshirë të LDK-s për me përjashtu ato të strukturave udhëheqësi pikrish për shkak këti mendimi tjetër që mban ajo, apo si do të shkoj me tutje këtë qështje? Tani t'ju them të drejten, kjo është nështë aduni me pa pak si nivel i demokracis brenda lidhjes demokratike të Kosovës, sepse sjelljet të tila të antarëve të një partije ju nuk shifni në asë një parti tjetër. Shifni, po pastaj nuk shifni. Kam ndodhë, po. Po, dhe më thonë shifni ashtu, nëse dëshirojmë të shprejhemi ashtu. Tani, se qka po ndodhë me zonjën Vjosa Osmani, po besoj që është mësë njëri që... Nëse nuk fëtohet në mledhët kërësis, nuk është shenjë... Kjo them të drejten, une nuk kam informacione që zonja Vjosa, unë jam pjesë e kërësis, nuk kam informacione që ajo nuk fëtuhet. Të më thonë, une sot po e të gjëj këtë që ajo nuk fëtuhet. Nuk e fëtuar të marrë pjesë në mbledhjet e kryesisë së ngushtë, dhe dhe kështë që nga fillimi marsit, pra është deklarata e zonjës Osmani. Nga njëherë, kryetari, dhe më thonë, nuk ka kryesit e ngushtë në kuptimin statutar. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës shpesh, dhe më thonë, konsultohet me persona që ajtë... Zakonisht me nënkuretore, sepse ka deklaruar që... Me ata që ajtë dëshiron të konsultuhet. I konsultuhet nënkuretore, po zonja Osmani është nënkuretore, po është. Tani për... Mas mirëti është, dhe më thonë, me thirë zonjën Osmani dhe me pytë se qëfar pëndodhe dhe besoj që ajo ju të regonë, ndërko që unë e thash jam pjesë e strukturave, jam pjesë e kryesisë e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Unë mund të konfirmaj që unë jam shumë e regullt në takimin e kryesis, së më kujtohet që të kemë ngu nda njëherë,
dhe as në një prej takimeve që unë ka marrë pjesë asnjëherë nuk është diskutu largimi i saj. Jo personalisht, takimin, po ishte kemi raportu së fundi për takimin e fundit që kam pas me përfaqësuesit e komunave, do të thotë ku pastaj edhe prej disa përfaqësuesve të komunave të Lizë më Degëve, do të thotë është konfirmuar që është diskutuar një lloj jo hakmarrje direkte, po është kërkuar edhe për jashtë pozicionim kundrejt saj. Do të nuk është ajo që në takimin me Degët nuk ka marr pjesë. Tani besoni, meqenëse se nuk ka marr pjesë, edhe kryetari Mustafa ka dalë dhe ka tregu atë që ka është diskutu, në nuk mund të them diçka tjetër. Dhe thot nuk mund këtu të citoj ndoshta media ose burimet e qenë. Jo media, kryetarët e degëve të komunave që kanë dalë, kanë deklaru, edhe në të shtatë ishte në një prej kryetarëve që deklaroi që është kërkuar një lloj pozicionimi, madje jo vetëm ndaj zonës Osmani, por gjithë deputetëve që kanë pasur qendrim tjetër prej asaj shumicës Lidhjes Demokratike. Apo ndoshta kjo edhe mund të arsytohet deri diku. Do më thonë, ne jemi partia vetme dhe që dy herë, do të thotë, antarët, deputetet e partisë sonë nuk e votojnë qeverinë tonë. Ndoshta njështë edhe duhet të pozicionohet. Ndoshta është e drejt e atyre. Tani që thamë të drejt nuk është që komendu shumë në këtë aspekt se qëfar duhet bëhet, po nuk mund të them që një kërkesë e tillë është edhe komplete e pa justifikushme. Ju personalisht, bie fjallën, nëse do të shtroj çështja e përjashtimit zonës Vjosa Osmani për postit nën kryetarës, po themi, cili do të ishte vota juaj? Nuk mund të flasë për një situatë hipotetike. Une nuk mendoj që asë njëherë nuk do të vendosët në votim një qështje ti. Pra nuk parashë që na kemi me artë një pikë kur do të duhej të votanim për zonjën Osmani. Pra, besoni që kjo dhe duhet të ishte pjesë asaj që konsiderohet pra si demokraci e branqme. LDK-së dhe cila, LDK-ja e ka proklamu si vlerë të saj, që në fakt është vlerë, e ka pas vlerë. LDK-ja ndryshme për partive tjera, pra duhet të thënë mendimin të nëshë është lejë. Unë mund të flasë për vete, po nuk mund të flasë për zonjën Osmani. Besoj që zonja Osmani duhet të flasë vetë për pozicionin e saj. Unë mund të flasë për vete. Dhe më lejonit ju them këtu që në vitin 2014, kur ne kemi shku në koalicion me Partinë Demokratike, nuk besoj që ka pas ndo një person, pa mendoj, jam ndërkëndështarët matë zëshme atërë. Edhe mirë po nuk ka qenë, njëjt ka qenë, dhe më ta, unë kam qenë si deputete, antare e këshilit në atë kote përgjithshëm, po pa të drejt vote, nuk kam pas të drejt vote. Po ka pas të tjërë të cilët kanë votu këndër, mirë po mandej kanë përqafu vendimin e shumicës, sepse në demokraci, kur je pjesë në organizatet, ti përqafon vendimin e shumicës, do thot vendimet e cilat mirën me shumicë. Edhe më kujtohet që në atë kohë, do thot jam ftu për harmonizim të programit, një avë rresht dhe kam rezistu dhe nuk kam shku. Në fund, gjatë gjithë kohës unë e kam mendu, nëse do e votoj qeverinë e LDK-s dhe do të rrinë e LDK, ose kam mendu që duhet dal nga LDK-ja me qenë se jam kunder. Dhe pas një ave mendim, unë kam vendosë që të votoj dhe të rrinë LDK. Asë një herë, unë personalisht nuk e kam pasi opcion që të votoj kunder Isa Mustafës dhe të vazhdoj të qëndroj në LDK. Por zonja Osmani, por vërson që janë fakta jo, nuk për e traton LDK, por për i rrim besnike pikrish shëndrimev të LDK-s që për i kam parazjedhe, që në vitin 2014, që oftan në vitin 2019. Kërësisht vis-a-vi koalicioneve pas zgjedhore, sepse në vitin 2014 e ka pretendu që kemi fitu mandate të premtu që nuk shkojmë koalicion me. Unë e besoj që për tani për pretendan që mandatet janë fitu të premtu koalicion me vetë vendosë. Me gjithë respektin zotis Alihu, për zonjën Osmani dhe për qëndrimet e saju, ne pomendoj që nuk duhet pysë një tjerë, duhet direkt të adresën një pytjet të kajurë, një mund të kemi qasjet të ndryshme, mendimet të ndryshme. Unë personalisht mund të flasë për vete dhe unë e them që deri sa jam pjesën një organizatë, do të respektoj vendimet të cilat merën me shumicë në atë organizatë dhe në LDK të gjitha vendimet merën me shumicë vota. Në momentin kur mu nuk më pëlqen, dhe me thonë atëherë, sigurisht që do të shiqaj alternativa tjera, do të thjeshtu në mund të dalë komplet nga
organizata politike dhe të vazhdoj jetën time diku tjetër. Do të thotë jam pjesë e fakultetit edhe nuk e kam asnjë problem. Po sa i përket asaj, e ftoni atë në një emision dhe besoj që a besoni që kanë dëmtuar pra deputet që kanë bërë qendrim kundër edhe qeverisë Hoti. Pra gjatë kësaj kohe kur ju thatë se qytetarët e kanë të qartë se çfarë ka ndodhur, po shpesh herë partit janë ato që imponojnë narracionin e tyre tek njerëz, tek votuesit. Pra shpesh herë ndoshta një parti mund ta ketë të drejtë, po sa ka arritë që ajo t'i bindë njerëzit që në narracionin e saj që është e vërteta e një gjoje të caktuar. Sa ju ka dëmtu juve pra fakti që keni pas përball disa kundështar, por edhe kundështar të mbrëmshëm të cilët ju kanë dhënë pra mbështetje, ju kanë dhënë mbështetje argumentave të atyre që e kanë sulmuar DDK-n. Po, ne besoj që kjo pa dyshim që dëmtohet, në qoftë se nuk kemi unanimitet brenda grupit, nuk mund të them që kjo ka lënë papasoja. Mirë, po me gjithat, do të thotë është mendimi tyra, ata që kanë votu kundër janë të bindur në veprimin dhe bindjen e tyre, të tjerët që kanë qenë pro, prapë se prapë janë të bindur në veprimin e tyre, kështu që qytetarët në fund vlerësojnë. Pa tjetër, dhe nëse të këni pyrë... Da është një pyrë të fundit që për stabilitetin e koalicionit sot ka kalu, dhe më dhënë këndë për ndryshimin për regullat fiskale, deficitit, po. Dhe më dhënë është po që qeveria, ndokët ka kalu me 59 vota, a fletë kjo që qeveria Hoti dhe koalicioni qeveritar aktual nuk i ka vota, do tjetë në gjdo leqë, në gjdo iniciativë sa e gjithmonë zgrip dhe e pa sigur se do të arrit apo i shumicën për vota që i nevojitën? Po tani nuk mund të them që do t'jemi komplet pa probleme. Sigurisht që problemet e tila do t'ketë. Duhet që grupet parlamentare të jenë disiplinume, mirë po besoj që me qenë se jemi edhe në një situatë të pandemisë, unë e pres që të kemi mbështetjen për iniciativat e mira edhe nga deputetet e opozitës. Për shembul, ne kemi qenë në opozitë, unë e kam qenë dy mandate në opozitë, edhe nuk më kujtuat asë njëherë që Lidhja Demokratike e Kosovës ka votu këndër marveshjeve ndërkomtare të cilat në kuvend kalohen me 2/3. Gjithmonë kemi mendu këtë është në interes të qytetarëve të Republikës e Kosovës, edhe kur do që ne vim qeveri, nuk do t'i kemi të 10 numra, sepse koalicionet e tila të mdoja nuk është që janë aty. Kështu që mund të kemi të lashe, po prapë se prapë besoj që iniciativat ligjore dhe të gjitha iniciativat, vendimet e cilat duhet t'i merë kuvendi, presim e të vërtit që t'kemi edhe mbështetjen e opozitës. Zonja Baromi, ju falenderoj shumë se keni qenë sot në presin. Falenderit shumë, falenderit për juve. Falenderit. Shikus në rumë, kaq për sot, kemi bisedur me zonjën Ipete Bajrami, që është ministre e financa. Kena bisedur prej pakos përimi këmbjen ekonomike dhe e tek qështet që lidhen me Vjosa Osmanin, kërë parlamentarin e Kosovës, që pra kundështit e saj që i ka në raport me lidhjen demokratike të Kosovës, por edhe për qështje tjera të politike. Ne bashkë do të shihemi të hanë, natën e mirë.